Përshëndetje, përshëndetje për gjithë ju që jeni duke më ndjekur nga kjo kuzhinë e bukur, urime edhe një Ramazani, nëse nuk ju ka rënë po ndo një video tjetër duke ja uruar këtë muaj të shenjtë nga unë dhe MC Food. Jemi këtu për të gatuar një master iftar, nga supa deri te spishte. Jo, po unë du me marru pitol, kemi me gatu supë, kemi me gatu kaçika me një sos fantastik, pastaj e kemi edhe pilafin edhe ëmbëlsira për fund. Spari, përshkoj me gatimin e pitolkave, me qenë se pitolkave ju vim kohë pak me najtë, pe përgatiti brumin, pe lojna me pushu brumin, pastaj do të fillojmë me supën. Qka na duhet për pitolka krejt? Është një gotë ujë e nxehtë, një gotë qumshti nxehtë, na duhet gjysmë gotë të qajit, si zakonisht one gotat e qajit i kam një si moce, gjys gote të qajit, vaj, gusto, te bojmë gati tash. Na duhet një lugë maja buke, një lugë kryp dhe pak sheqer. Spari e marim qumshtin e ngrohtë dhe ja qesim një lugë maja që të tretet maja. Po besoj që pitalkat nuk mungoj në asnjë sofër në kohë të Ramazanit sidomos. E gurbeqart sidomos janë ata cilët po besoj që jo në çdo kënd kanë furra të bukës për të marrë për iftarët të tyre ndonjë pitalk. Unë pikërisht këtë recetë kam marrë nga një gurbeqare, shoqja imja, e cila vazhdimisht në Ramazan i gatuan këto pitolka dhe dalin ekstrem të shishme. Atër qumshtin me maja e kemi gati, veç është tretur, e qesim në mjell. Mjell kemi diku në afro 500 ose 600 gram, e shini edhe ju so ka nevoj vetë. Pasta e përdorim një gotë ujë të nxehtë. Kripën mos të harrojmë t'ja qesim. Sa të formsohen pak brumi, do t'ja qesim edhe gotën me vaj. Ka receta të ndryshme të pitalkave, së fund mi kam po dhe disa mëstem pitolka, ndoshta si loj pogoqe për Ramazan që ishin gatuar me miel integral dhe u do kështë shumë bukra. Me qenë se po mundohem t'i kushtojmë rëndësi shumë shëndetit se qka po hajmë, kështu që edhe në Ramazan mos ta kursejmë mendjen për të gatuar receta sa më të mira dhe sa më të shëndetshme. Ja qesim e një gotë vaj. Atëhere, brumi për pitolka është gati, e lojna me qëndru diku deri në 2 orë. Atëherë, brumi i pitolkave është duke qëndruar në pritje, deri sa të fryhet dhe të është i gatshëm për të gatuar. Ne po fillojmë spari me supë, është një super supë, një super supë e shishme që kemi me përgatit. Është pak ma ndryshe se supa tjera, me qenë se kemi me kombinu karotat me mjelin e misret. Për ndryshon mjelin e misret e kam shumë për qefi, ta përdor në recetat të ndryshme, e sidomos kreluan e miset ma hona shumë. E si do mësë, kur jam me agjërim gjithë qka më bjerë me, qka ka të bëj me mjëllë misret. Qka na duhet për supën me karota dhe mjëllë misret? Na duhen 3 karota mesatare, i kemi grirë këto. Na duhen 2 lukë mjëllë misret, gjalp, i cili pa tjetër do t'ju shtën shije gjitha përgaditjeve, recetave juaja. Na duhet edhe hudër. Mundeni me përdor krep, po në këtë ras kam kocka të supës, cila do t'i qes 2 copa, për mja ojap shien matë mirë supës. Spari po fillojna me gjalpin nga gjalp gjerman, nga vaj dhe glëk. Është gjalp i cili në përbamjet të ti ka qëmsht, të sheshëm, pa tjetër që edhe yndyrë. Është gjalp të i kualitetet të lartë, momentin që kini me përdor në ushqimet e juaja, kini më avesu edhe mu. Atëherë po fillojmë spari, e qesim gjalpin
në fortere. Spari i fërgojmë karotat. Arsyeja pse i fërgojmë, se mundeni mi qita dhe muzi direkt, është se jep shije shumë më të mirë supës. E ka një aromë fantastike, nuk ka aromë të keqë ose aromë të rëndë cila vrejt në ushqime kur përdorim gjalpa të zakonshë. Reqesim edhe karotat, rrisim pak temperaturën. Supat duhet pa tjetër që të jenë pjese pandashme e gjdo tryeze. Pavarësisht se disa nga ne nuk kemi shumë fansat supës, unë për vete rallë pi edhe është, nuk është për t'u lakmuar, sepse është ushqim që i duhet pa tjetër organizmet, sidomos kur bëhen supa bio ose supa që cilat përgatitën në shtëpi. Këtë ras supa me karota ka veti fantastike të dobishme që i sjellë organizmet, bën mirë për shikim, është mirë për kolesterol, e vënën plakin, ma e mira e gjithave, edhe për gratë shtatë zona, sidomos preferuat shumë. Atër karotat janë fërguar dhe janë gati, i largojmë nga shporeti. Tash vazhdojmë me pjesën e mjellit të misrit. U qkrim mjaftushëm. U qesim diko 2 lukë gjelle mjell misre. Dhe një lukë gjysma, gjalp, vaj dhe glëk. E kom su gjermanishtën. Kër është puna të produktet e mira, edhe sigurisht që gjdo herë para se ti blej, hullumtaj për to vazhdimisht. E ullim pak temperaturën, kujdesemi që mos të djeget mjelli i misrit. E kemi përzier gjalpën me mjell misri. Do ta fërgojmë deri sa mjelli i misrit e merë një ngjyrë ari. Do t'ja ndini edhe vetë momentit që pjekët mjelli i misrit e shë një aromë shumë këndshme, sidomos kur bëhet bashkë me gjalpën vaj dhe glëk. Rrisim pak temperaturën. Çka na duhet pasi që të bëhet gati mjelli i misrit me gjalp, është ujë i nxehtë 500 ml, duhet të jetë patjetër i nxehtë që të arrijet shija e duhur e supës. Atëherë i qesim edhe pak hudër plohën. Ja, ka filluar të ndroj në gjyren. Vajzat nuk i kanë shumë qejf supat, panvarë se shjevë të tëre, do të gjdoher me bondë një marveshje me to që të mi pi 8 lukë supë ose 5 lukë supë, lukë të mdoja, e kemi një luft në vete dhe i përfundon kjo ceremonia e supës, pirjes e supës, pa tjetër që gjdo dit preferohet që të pihet supë, sidomos nga fëmijet. Tërë është gati, ja qesim ujin e nxehtë. I bashkojmë edhe karotat, do të shihni karotat se kanë shuar një lëngë në tiganë.
Viti kaluar nga karantina pak sa na kanë zonë pa përgadit shumicën prej neve, sepse jemi mësuar shumicën e rasteve, ose të dërmi ashtë përshka këto obligimeve punëve që i kemi, pastaj u fotëm gjithë në karantinë edhe mbetëm në mëshirë të recetave në rjetët sociale, në kanalet të YouTube, besa ka pasë dhe shumë meme në rjetët sociale, kur kam filluar të gatuajnë edhe burat, sepse kam betur pa ushqim. Në rastin tim nuk ka ndodhur, se kam shumë qejf gatimin, edhe gjithë ditë kam gatuar, kam provuar recetat të ndryshme. Besa bashkëshorti ma bëjke bëll mu gatuve, lejnë i ushqim të hojnë atë ditë, se s'po mëj veç në kuzhinë me të po. Pastaj filloj edhe teprimi me ushqim, shtimi i peshës, qysh me hek kilet e tepërta. Këto dy vite kanë qenë si në ëndër, po besoj edhe jo tashmë viti i dytë që po jetojmë me virus. Pak sa jemi mësuar, po edhe jemi lodhur. Atëherë i lëjmë karotat kështu të zihen së bashku me pjesën tjetër që e bashkuam. E mbyllëm kapakun, diku në deri në 15 minuta. Atëherë supa është gati, po mendoj është gati karota zier së bashku me miellin e misrit. Tash këtu në këtë pjatë e kemi një vezë dhe pak jogurt. Po para se më aqit këta përbërës, unë zakonisht t'ja qes kremin nga My Day Kremio, për mishtu ma shumë shije, supës time, është një krem fantastik. Unë zakonisht e marrë në këtë 500 ml, me qenë se qëndron deri në 3 dit, e mjafton për mu 3 dit me kalu për me hargju komplet shishën. Tash ja qesim edhe vezën me jogurt. I tundim pak dhe të gjitha këto së bashku i kalojmë në blender. Unë e krep nuk i qes zakonisht kocka të supës, këtë rast i kam dy kocka të pulës. Përzjej mirë. Atëherë supa është gati për blender. Do e kaloj në blender. Pastaj do ta zihej edhe 5 minuta ose 10 të qëndroj kështu mbi shpërë. Atëherë çka na duhet krejt për këtë recetë janë golden drumstick, të cilat unë çdo herë i përdorë, çdo herë qëndrojnë në shtëpinë time, meqense edhe kur nuk kam idenë më të vogël se çka kam e gatu sot, veçin xhiri kaçikat nga golden drumsticks, i lëm u shkri pak edhe filloj me mendu se çka më uçit. Arsyeja pse i përdorë un pikërisht këto janë lajmet kuve të fundit që kemi dëgjuar për shumë mishrat cilat po hinë Kosovë në mënyra të ndryshme që nuk janë as pak të mira për shëndetin tonë. Prandaj unë kam lexuar shumë për Golden Drumsticks dhe i marr pa më dyshje, pa menduar fare dy herë, me shumë kënaqësi edhe pa frikë, ja u japi edhe vajzave mingrën. Janë 100% natyral. Atëherë kaçikat janë duke u zierë, përderisa zihen kaçikat Golden Drumsticks, ne po fillojmë me përgatitjen e sosit të tavës së kaçikave. Çka na duhet krejt janë 2 gota jogurt, një vezë, kemi këto 4 thelpen hudër, varsisht prej shijes se si doni mundeni ose mi shtu më shumë ose më pak. Dikush nuk e ka shumë qef hudrën për shkak të erës, po mundeni me përdor Magdanoz, sepse Magdanozi është shumë i mirë për largimin e erës. Mos them totale, se nuk jam e sigurt, po bajgi shumë e hek erën. I qesim pak curry. Mishi i bardh, pula, kaçika, çdo herë kombinohen me curry pa problem. I qesim biber të zi. Krep, mos të harojmë. Edhe biber të koqë.
Është një mundësi tjetër nëse keni sigurisht kohë, këtë sosin që jam duke e përgaditur, mundeni një mbrojmë me përgadit, ka qikave të zim mjau qit, edhe mi shtim frigorifer, milion me pushu të natën, edhe ka qikat kanë mi pik të mëlmesat, aromat cilat i ka sosi, do të dalin edhe shumë më të sheshme. Atër sosin e kemi gati, ka qika sigurisht janë zjerë, pi marë pi bashkoj dhe t'i fusim në full në 220 gradë. Atër ka qikat janë zirë, po shkojmë për vendosim edhe sosim për mbi to. Kur i fusim në fur, i fusim me folje alumini, që të zihet edhe pak në vete me sës dhe mos ta humb krejt sosin. Mundemi kështu pak piper të kosh. Dhe të duken edhe më të bukra. Atër fura është gati, po i lëjmë të pinqen deri në 20 minuta. Për përgatisim pilavin, deri të pjekën ka qikat? Okej, hajde. Atër ka qikat janë duke u pjekur në furnë, ne përshkojmë me përgatitjen e pilavit, i cili duket mjafti thjesht, po është shumë me rëndësi mi përdor për bërë si qysh duhet. Spari kemi këto dy gota orez të cilin e kam lënë të qëndroj në uj të ngrohë 20 minuta. Uj i duhet e jetë me kryp. Ja është të gati. Pastaj do t'i përdorim edhe gjalpin Weideglück. Neve na vjen diku 2 lug të gjellës, me cilën do të gatuajmë dhe këtu i kemi 3 gota ujë të vluar. Uji do të jetë i ngrohtë. Sigurisht na vjen edhe krep për këtë recetë. Shkojmë së pari me shkrijen e gjalpit Weideglück. Është njëri ndër gjalpat më të mirë momentalisht në treg. Ka një aromë fantastike, sidomos të pilafi duhet të kemi shumë kujdes se qëfar gjalpi po përdorim, se sigurisht që aroma dhe shia e ti duhet të jetë unike, pra ndaj edhe për mos t'ja të proj me erën e gjalpit, unë e përdori gjalpin Weideglück. Gjalpi është gati, është shkrier, e qesim edhe orizin, cilë është pastruar dhe ka qëndruar në ujtë ngrohtë. I fërgojmë së bashko. E ullim pak temperaturën. Atër orizi fërgojt me gjalp deri sa fillojnë kokrat mu kap në mes vete. Atër e dim që është gati. Ja qesim pasaj ujen dhe e mbyllim kapakon. Do t'i zjejmë në temperaturë shumë të ullët për 20 minuta. Atër orizi është gati, mos harojmë kripën. Ja qesim. Unë e zakonisht ja qes diku një lugë gjelle, jo shumë të mbushur. Besarti shumë e pëlqen këtë lloj të përgatitjes së orizit, të cilin recetë të cilin e ka marrë nga tezet që jetoj në Turqi. Atëher e ullim temperaturën. Pilafi do të zihet për 20 minuta. Kur mundemi me di që është gati pilafi, në mes të tyre do të bëhen disa vrima të vogla, pastaj do të shohim se a e ka pi gjithë ujin, a është avulluar uji, nëse nuk ka mbetur ujë në fund të tenxheres, atëherë e dim që pilafi është gati. Deri të piqen ka qikat, ku e kemi brumin e pitalkave gati, shkojmë me përgatitje. Do t'i hapim kulesht, pastaj ti
shtrojmë për pitolk. Kujdesemi që ambienti ku e përgatisim brurat, si për pitolka, për kifle, për çfarë do të jetë ambienti ngrohtë, që të punojmë më lehtë me brom. Kules i kemi gati, tash do t'i shtrijejmë në formë të pitolka dhe t'i fusim sa më shpejt në furrë. Unë mendoj që pitolka është pjesa më e bukur e sofrës së Ramazanit, sidomos kur janë përmbi me fara lloje të ndryshme, ose do të përdori farën e zezë, farat zeza dhe susam. Kujdesemi mos t'i hapim edhe shumë. Ta-tam, pitolkat gati janë. Ta shpilym me vezë për mi. Do të përdorim susam dhe farën e zezë. Atër susam mund dërimi qitë si pas dëshirës, mund pëlqen shia e susamit në pitolka. Gjithashto edhe e farës zezë. Pitolkat janë gati për furrë. Sot kemi përgatit si ëmbëlsirë, një ëmbëlsirë shumë të këndshme, është ëmbëlsirë me Oreo, hurme dhe pudingë çokoladës. Mos harojmë pjesa kryesore e krejt kësaj recete është kremi nga My Day Cremio. Ja, këtu e kemi, është krem fantastik, çdo are përdori si në ëmbëlsira të ndryshme, si në fruta, përgatitjen e frutave për t'i dekoruar, e ka dhe shijen fantastike. S'keni nevojë me qitë asë sheqer, asë kur gjukrej që e duhet me bo është me mikser, me përzi edhe me formësu. Atëherë shkojmë me përgatitjen e kremit. Me këtë kremin e My Day, krem jo mundri me përgatit dhe cheesecake dalin te për të sheshme, vetë e kom provu, si edhe në përdorim të recetës tek tiramisu. Kremi My Day, krem jo është gati, oh, erën këto po janë një. Të kemi kujdes, pudingun do të sasht i ngrohtë, ta qesim në përgota, sepse pastaj do të jetë më e vështirë. Ti qesim njerë pudingun në përgota, pastaj të vazhdojmë me pjesën tjetër të përgatitjes. Atër këtu kemi hurma, hurma do t'i përzijim me Oreo pjohër keksa.
kështu. Hurma t'i përzejtëm me keksa Oreo. Ta shështrodha kremin e My Day kremi dhe ta përzim me keksa Oreo. Nuk na duhet shumë sasi. Kush nuk i ka në qef ëmbëlsirat, veç mos na këshin trosh edhe t'i shinkon shumë të shëndetshme, të mira për organizëm, me shumë qef i këshëm hunger. Unë për vete i kam shumë qef ëmbëlsirat, qokoladat, besoj që ato e ndë vetme që arsyja që unë e troshna. Kremin My Day, kremi jo e kemi gati bashkë me Oreo, e qesim në gota. Ju mundeni me përdor gota të ndryshme. Unë anoj ma shumë nga klasikja. Pudingun e qetëm, kremion me Oreo e qetëm, ta shështroa dha për Oreo me hurme. Ja dhe shtresa e fundit e Oreove me hurma u kry, erdhe koha për shlogun, shlogun My Day Kremio, i cili ka një shije fantastike, unë e përdori shpesh, me qenë se vajzat nga njerë janë dembele, frutat nuk i dojnë ashtu si që duken. Ja u dekoroj me këtë shlag, pastaj jo që i hajnë, po e fshinë. Ja dhe iftari për sot është gati, kemi përgatitur si sot popullin nga supa deri në tes fishte, onë nga supa pitolka deri në mbëlsir, produktet kryesore nga MC Food, produktet fantastike që i kemi përdor, janë Golden Drumsticks, është gjallpi White the Gluck, janë shlogu nga My Day, kremio, është edhe krema nga My Day për mbëlsira, por edhe My Day e kemi përdorur kremin për gatime tek supa. Në bëftë mirë iftari sa dhe më shihemi në receta tjera.